kur hym ke spektrin elektrik. Sepse disa makina që prodhohen në Europë shkojnë dhe më lirë se për makinat amerikane në Shtetet e Bashkuara. Dhe kjo i shërben konsumatorit amerikan. Mund të konsumojnë më pak karburant, janë më ekonomike, janë më të kollajta për të parkuar, ndërkohë që amerikanët kanë ato maninë veturave të mëdha dhe që konsumojnë shumë. Pra nëse një konsumator amerikan do të kursejë, por zoti Trump i vendos tarifë doganore mbi këto makina, e ka të pamundur, do të paguajë më shumë për të blerë një makinë më të volitshme më ekonomike. Qartë. Tarifat dua t'i them për qytetarët që na ndjekin dhe i nxora pak telefonin tim që të kuptojmë edhe linjën logjike edhe si do jenë këto raporte në arenën ndërkombëtare. Pra dua që të bëjmë një lloj deshifrimi sokol të tarifës, se si do jetë raporti, nëse mund themi, pra lidhja midis ekonomisë dhe politikës. Për Kinën 67%, Bashkimin Evropian 39%. Pra kundër tarifa po flasim gjithmonë. Vietnami 90%, Tajvani 64%, Japonia 46%, India 52%, UK ose Mbretëria e Bashkuar 10%, Tajlanda 72%, Indonezia 64%, Izraeli dhe Turqia dhe Shqipëria 10%, më falni, ndërkohë Izraeli ka një tarif 17%. Si gjykon shkurtimisht këto tarifa dhe si do jenë raportet dhe çfarë na thon këto shifra? Të ishin tarifa që kanë vendosur Shtetet e Bashkuara reciproke. Reciproke. Të them një gjë që thash deri tani, domethënë që pritet vetëm që të ketë një dëmtim të ekonomisë, një ulje të flukseve tregtare. Do të çojë recesion ekonomik Amerikën sokole gjithë kjo ngjarje? Patjetër se do rriten çmimet të produkteve, jo vetëm produkteve të importuara, po dhe të produkteve vendase për atë të cilët Amerika nuk është më specializuar si shtetet tjera për produkte të caktuara. Pra, hiq celularët Apple për shembull. Por nëse Shtetet e Bashkuara vendosin Samsungut një tarif që Samsungu nuk mund të hyjë në tregun amerikan, edhe Apple do ketë një kosto të shtuar për njësi për prodhimin e tij, për sa kohë që do t'i duhet papritur të prodhojë një sasi të pa imagjinueshme dhe pa pritur për ta përballuar krahun aktual i punës që ka në dispozicion. Pra për këtë arsye do duhet një investim kapital në jashtëzakonshëm që do të rrisë kostot e prodhimit dhe të produktit, që në fund do të thoshte çmime më të larta në vitrinat e dyqaneve. Nuk e di a ishte i qartë. Po. Pra nëse sot Shtetet e Bashkuara kanë një kërkesë që mbulohet nga disa kompani celulare, Samsung, Xiaomi, Apple, duke i vendosur tarifa rivalëve që nuk hyn dot në këtë treg, befas tregu jote duhet të prodhojë gjithçka vetë. Pra është i zbuluar nga furnizimi i palëve të tjera, duhet të 2 fishoj apo 3 fishoj prodhimin, për këtë duhet të investoj më tepër kapital për forca pune dhe për njësi prodhimi, dhe kjo do të rrisë koston për njësi. Patjetër, sepse si do shlyhet ky investimi pa pritur dhe gjigant që do bëhet për të plotësuar nevojat e tregut. Ndaj them që shoqi zoti Trump do duhet bëjë hap pas, në mos do ta bëjmë një herë pas një kohe të caktuar kur të shohë se xhepet amerikane do të jenë përkeqësuar. Por ai nga ana tjetër nuk e ka shumë problem, ai mund ta lërë ekonominë me një grop të madhe për 4 vjetët që ai është në fuqi, thjesht që të mbahet mend të hyjë në histori si një populist shumë i dashur për atë nuklin e fortë konservator republikan të Teksasit dhe më gjerë, por si një case study dhe për të marrë si shembull negativ për studiuesit dhe ekonomistët mendoj. Edhe pse nuk jam ekspert ekonomie, por për ekonominë ndërkombëtare mendoj se mund të them 2 gjëra, siç thash në këtë rast. E qartë. Do doja të kalonim pak nga shpadhja e politikave të kundër tarifimit ose të ridimensionimit tarifave në Amerikë, dua të shkojmë në Rusi, në të cilin ne vëmë re dje, ku zoti Milorad Dodik, udhëheqësi ose lideri i Republikës Srpska, pasi mandatit të dalë nga gjykata speciale, shkoi dhe u fal, si quhet ndryshe, tek padroni i madh. Ndërkohë që nga ana tjetër, Serbia bën një marrëveshje ushtarake me Hungarinë, një vend antar i NATO-s, i cili bën një marrëveshje ushtarake me një vend jo antar të NATO-s. Këto lloj lëvizjes, konkretisht kjo lëvizje ushtarake, çfarë nuk kupton? Mos kemi të bëjmë me një përgatitje për shkak të tërheqjes angazhimit amerikan në të gjitha strukturat e politikës të jashtme në Stokholm?
mos kemi të bëjmë me një lloj akti politik në cilin ose Vučići ose zoti Orban rrit aksionet e tij politike për shkak sepse kemi zgjedhjet dhe e ardhshme që bëhen këtë vit dhe Orbani duhet të fitojë mandatin e 5, apo kemi të bëjmë me një lojë politike e cila gjithashtu i rrit dhe kapitalin politik Vučićit. Cili është pikpamja jote për këtë ngjarje, sepse pyetjet janë shumëta në varësi të perspektivës dhe të pikpamjes. Në radhë parë është një faktor psikologjik që duhet marrë parasysh. Pra, për sa kohë që perceptohet Shtetet e Bashkuara nuk do ketë më një rol shumë aktiv në Evropë, që gjithsesi është një perceptim, sepse prania e tyre ushtarake me baza ajrore apo me forca ushtarake në Europë është e pranishme në nivele të jashtëzakonshme, duke përfshirë nga Gjermania deri në Groenland. Pra, Shtetet e Bashkuara janë kudo, kanë baza në Kazerta, në Napoli, kanë bazë në Kuçov, kanë bazë në Berlin, kanë bazë në kudo, në Francë, ku të kemi qef ne. Kështu që prandaj them që është më shumë një perceptim psikologjik se sa një tërheqje reale. Gjithashtu Shtetet e Bashkuara, edhe nëse zoti Trump vendos të mos angazhohet më në NATO, në mbrojtjet e Europës, ushtarakisht apo me fonde në buxhetin e NATO-s siç ka qenë deri më tash, gjithsesi ai nuk mund të heqë dorë nga biznesi të shirurit armë partnerëve evropian. Pra, deri këtu mendoj se ky sektor nuk ka vënë një taks shumë të madhe, nuk e di se jam i informuar. Mendoj se nuk intereson që ka armët vendoset taksa për sa kohë që duhet të eksportojë dhe importuesi më i madh i armëve në botë, Shtetet e Bashkuara është Europa. Pra, është një partner tregtar i bashkëmarrë. Pra, edhe nëse Europa riarmatoset, do riarmatoset duke blerë armë tek Shtetet e Bashkuara. Pra, ndërsa këto lëvizjet rajonale të Serbisë, të Kroacisë, të Shqipërisë, të Bosnjës për mini aleanca ushtarake, janë më tepër për konsum të brendshëm. Ndërkohë që Vučićit po i lëkundet qeveria dhe studentët mund ta rrëzojnë, ai tani tregon që pas kemi një armik të jashtëm dhe duhet të kompaktësohemi të gjithë kombi rreth këtij rreziku, duhet të kemi ushtrim më të fortë, duhet të kemi ta riarmatosemi dhe kush është kundra kësaj ose kush në këtë kohë rreziku lufte merret me problemet e qeverisë është tradhtar dhe anatemohet nga propaganda e regjimeve si një tradhtar i cili intimidohet që duhet kyçigojnë që të mos bëj figurën e tradhtarit, por të kompaktësohet rreth atë dheut nga rreziku që i kanoset nga armiqtë e jashtëm, si në këtë rast Kosova apo Shqipëria, që për mua janë armiq imagjinar që Serbia i percepton si të tilla për konsum të brendshëm politik të zotit Vučić. Por nga ana tjetër, pra elektorati kur ka të shqetësime të frikëra të brendshme, i duhen dhënë se garancitë e politikanët janë shumë të ndjeshëm, i kanë sensorët të alert gjithmonë për të pjesë për treguar që po ne do jemi këtu, tregojmë muskujt, nuk jemi të pambrojtur edhe me forcat tona ose disa aleat lokal mund të bëjmë diçka. Kështu që janë operacione estetike, por gjithsesi nuk mund të injorohen këto veprime që zoti Trump po merr dhe që po sjellin pasoje. Vetë Bashkimi Evropian po flet tashmë për një riarmatosim me buxhete shumë të larta. Franca po dërgon avionet e saj në kufit e avionet e saj bërthamor në kufit e Gjermanisë për të dhënë një sinjal Putinit që nuk mund të ta çojë në përmend që të bëjnë një manovër ajrore jo më për gjëra të tjera. Gjermania gjithashtu vetë po flet për herë të parë për të pasur një flot toksor, një flot ajrore dhe toksore siç nuk e ka pasur ndonjëherë. Gjithashtu nuk e di sa do të mundur të ketë të mendojë edhe për një arsenal bërthamor, duke qenë se është një fuqi humbse luftës së botërore dhe që janë imponuar sankcione. Jo të bëjë një veto në radhë të parë mbi këtë çështje nga Franca, Britania dhe Shtetet e Bashkuara. Në radhë të parë do të jetë dakord Franca një herë, duke pas parasysh të kaluara që Gjermania të riarmatoset. Por zoti Macron në këtë moment nuk duket se do të japë shumë krah Gjermanisë, por do ta marrë ai. Përfiton nga kjo situatë për ta marrë ai leadershipin evropian që bëhet se ka munguar për kaq dekada. Pra është një mundësi artë dhe për Macronin që të bëjë protagonizëm në këtë moment dhe të mundohej që ta impostojë Francën si një lider i Bashkimit Evropian. Dhe mund ta bëjë vërtet në këtë moment. Por thash, gjithë kjo prap Europa do të jetë në mbledhjen amerikane, qoftë për tregti armësh, qoftë për biznese të tjera, dhe kjo lufta tarifore mendoj se do të jetë një flus që në rastin më të keq do të zgjasë vetëm 4 vjet sa të jetë administrata e zotit Trump, por me kosto dhe pasoja për të gjithë ne ekonomike. Qartë. Pyetja e fundit Sokol për ty në këtë lidhje të drejtë për drejtë, për cilën unë falenderoj dhe falenderoj gjithë ndjekësit tanë të cilët nuk janë të paktën numër që na ndjekin edhe në Ko Live. Sokol, çfarë po ndodh sot në botë? Gjithë këto lëvizje, vallë
për ta thënë në mënyrë të drejtë për drejtë jemi në luftë të ftohtë e cila nuk është e deklaruar? Lufta e ftohtë faktikisht ishte pak më ngrohtë, më ndezur se sa thotë vetë fjala, luftë e ftohtë në fakt, sepse shtetet ishin me raketa pozicionuar në çdo moment për të qelluar njëri tjetrin. Rusia shkojnë deri në Kubë, pozicionoi raketa drejtuara ndër Shtetet e Bashkuara dhe dim nga historia që ishte një çast, një mesazh i ardhur në çastet e fundit që nuk bëri që të ndodhte katastrofa, pra të ndodhte lufta bërthamore. Butoni ishte gati që të shtypej, por ndodhi ajo që ndodhi dhe nuk, për fat mirë jemi sot